Teksa Kosova por përballet me një kriz politike pas skandaleve të shumta të dalë nga qeveria e kryeministrit Kurti, ministri brendshëm Xhelal Zveçla provokon më tej situatën me deklaratën e tij. Zveçla, si të ishte një teoricien i konspiracionit dhe jo një ministër i një dikasteri mjaft rëndësishëm, lidh protestën e paralajmëruar të veteranëve të luftës me ato që po mbahen në Serbi kundër Aleksandar Vučić. Në një postim në rrjetet sociale, ai ka shkruar se presidenti Vučić i është kthyer metodave të tij të luftës hibride, duke tentuar të nxjisë trazira në Kosovë, pasi ka kuptuar se po humb betejën në teren me Kurtin. Është e çuditshme se si qelloi që protestat të jetë organizuar të shtunën, ko e njëjtë me protestën në Beograd, që atje po organizohet kundër Vučić. Mbetet të shihet sot nëse qytetarët e Republikës së Kosovës do të ruajnë dignitetin personal dhe pozicionin e shtetit, apo do të bien në këtë gratë këtë luftës hibride të Serbisë. Ministri Brençëm është ndalur edhe tek audio incizimet e publikuara ku dëgjohet kryedeputetja e vetëvendosjes Kusari Lila në një bisedë telefonike me ekstremistët serb. Edhe pse vet numri 2 vetëvendosjes e ka pranuar se është ajo që komunikon me serbët, Zveçla pretendon se vin nga dora e Vučić. Dhe tani si rezultati keq interpretimeve të qëllimta e patëm një skenë dhune të provokuar në parlamentin e Kosovës dhe si të mos mjaftonin ato skena që portretizuan Kosovën si vend jo stabil në të gjithë mediat ndërkombëtare. Sot ka edhe një protest të thirrur para qeverisë. Deklaratave të ministrit të tiu ka dalë në mbrojtje Kurti. Kryeministri i Kosovës tha se gjërave duhet u vendosen emrat e duhur, duke vijuar më pas se listat me numrin e veteranëve janë të fryra. Unë besoj që në luftën qlirimtare kanë marrë pjesë edhe ma shumë se 60.000 pjesë marës. Mirë po ka një loj tre fishimit të numrit e veteranëve. Andaj është domos doshme që gjërat të quajmë me emrat adekuat. Veteranët, si pas komandantëve të UÇK-s, janë dikun rreth 20.000, ndërkaq nëse i bashkangjesim edhe pjesë marsit, atëherë do të bëjnë edhe më shumë se 60.000. Dhe unë jam që të kemi falendrimin, mirënjohjen si shtetë, si shoqëri për të gjithë. Mirë po nuk mund ta deformojmë luftën shërimtare të UÇK-s. Ai vijoi duke mbrojtur ligjin e minatuar, ndërsa shtoi se veteranët nuk janë tek kategoria e punës. Ne jemi për benefite sa më të larta për veteranët e luftës qëllimtare, por këto benefite nuk janë pagë, sepse paga është për punë. Ndërkaq benefitet janë mirënjohje e shoqërisë, e cila jepet veteranit të luftës për luftën qëllimtare, fitimtare, e cila është në burim të shtetësisë, të pavarësisë, të lirisë sonë. Aktualisht, sipas të dhënave zyrtare, statusin e veteranit luftëtar e kanë 53.188 persona, dhe përfitues nga skema për veteranët e luftës janë rreth 37.000.